Ish presidenti Donald Trump do të mbajë fushatën e radhës në Pensilvani, në prag të kuvendit kombëtar republikan që mbahet javën e ardhshme, ku ai pritet të marrë emërimin zyrtar si kandidat për zgjedhjet presidenciale. Republikanët e kanë emëruar dyherë Trumpin si kandidat presidencial. Kuvendi do të mbahet nga data 15 deri më 18 korrik në Milwaukee. Trump pritet të njoftojë aty emrin që ai ka zgjedhur për të mbajtur detyrën e nën presidentit. Kandidatët më të përmendur deri më tani janë tre: guvernatori i Dakotës së Veriut Doug Burgum, senatori i Floridës Marco Rubio dhe senatori i Ohios J.D. Vance. Rreth 2400 delegatë duhet të miratojnë platformën e Partisë Republikane, të cilën Trump e ka përkrahur më parë. Kjo platformë rendit 20 objektiva që kanë të bëjnë me qëndrimet kryesore të kësaj partie, për çështje si ekonomia, aborti dhe emigracioni.